Edhe për me marë qatë mësë me blinë tregje, kur ka kushtu 5-600 euro, të është puro interes financiar. Ta është po du më të asëqaru ma drejt për zdrejti. Nëse ja ka lypë Shqipëris me furnizu, në qatë kohë nuk e ka lypë për kjeku, nuk e ka lypë për qytetarët, ka lypë për me i dhonë favor kjecit. Se kjeci është i obligun, kesko. Gjithsisht është i obligun me bë furnizimin e qytetarëve me energji elektrike. Po lidhet me Keku, Keci me rancë jo me pas rrymë ajo çata dy të merren me rrymë. Ai ti s'ka mujt me thirr, nuk ka më fal, unë se s'ka lidhë se s'po munon as me ta bu bajat as kur gjë. Bish po mduk që ti të munon me bu mat madhe se si jash. Jo kjo shumë më madhe sa që kuptoj. Unë po të kallëzoj pak më konkrete. Unë për shembull e kam këshi. Unë kam drejt me dhon zotni, a mund të lutem më kujdes për Kekun? Për shembull këshive, mas parë nëse këshive ashtu, Sër, jo zyrtar, jo shtetëror nuk ka drejt me komuniku me drejtorin e Kekut. Ti a di çfarë ka me drejt? S'ka drejt. Nuk ka drejt vëllai, çu shki drejti. A mund të shtimi thirr ato? S'ka drejtori në blu buk, çush do të më përkthy. Pjesa, pjesa kur i thot hajde te ne. S'ka drejt me kafenë. A e kuptove? Po i të privon drejtorin. Për mi dha favore Kecit, një prej kompanive. Partia të cilën sot e mbështet ti ka ardhur në pushtet. Me premtimin që duhet të rishqyrtohet kontrata e shitjes së distribucionit, edhe ka mojt, njëta parti ka mojt protesta në atë kohë. Ka orë në pushtet me premtimin që do të shqyrtojmë atë kontrat dhe do të kthejmë në pikën zë. Zëte, sot, Dejona Mihajli, po der që jep favore një kompanije, kompanijës turke që këta në vazhdimësi e kanë akuzu dhe kanë kritiku pushtetet e kalune, E ka thënë, ka thënë, ka thënë, ka thënë, është bëdhët premtim është. është e thënë, deklarativisht, ju në basë e shkruar, ju në basë e shkruar. Por e thënë është nga zyrtarët e vendosës për firma e këmëni sigurti. A përbëjnë për ju ndo një, si shpë që të thotë skandal, zotë i shala, këtu këmëgjime? Da dhone një arë pjeshtë që zi këmë A duke normal komunikimi Dejona Mihajlit me drejtorin e Kekut? Po jo, vish po du me thonë, për shamull, që e bre, te Dejone, lirë, që te, hajde që na ime, i ka qëllu këjshi, edhe e ko mua betin mirë me ta binë kafes, a i ka drejt me pas jetë private, a i drejtori i Kekut, apo? Jo, nuk është për jetë private, marrë nuk për thonë në almarrujme, në se ta për më kesh këtën, ka jetë private në kuptimin që komunikon me njerës, ko këjshi, ko hol, ko teze, ko, apo kuptan? Ta është na jemi, t'lut nga bre, më falë, jena në krizë, a mund është bëmë me punu pak ma shumë për shamë, ko drejt mi thonë, a ju? Jo, se s'mune punën, se Keku nuk e furnizën, a e kuptën, nuk e furnizën, Keku nuk e furnizën që të shumë me në gjerë krizë. Furnizën, jo, nuk e furnizën, njërin direkt e furnizën, se direkt e jo, po që ta provojnë rrimë. Ta spjegoj, për që ashtu e kështi drejtojnë e Kecit, edhe kështë thonë, po këtu pi thotë, thire ergysin, E jepja një favor të e që ta morëm nga shmimin, ta morëm energjinë elektrike për Shqipërije, ku nuk e paguin nga shmimin që onë trek 600-700 euro, po t'ja ona një favor, a di që ka t'jeqë, se shmimi energjisë elektrike ty t'u ka rritë dy herë. Dy herë ki pas rritje të shmimit energjisë elektrike, për kryesh duke u thirun që ato se Kesko ka ble energji elektrike në kohën e krizës me shmimet shumë të larta. Ti sot e pagun energjinë elektrike. Me qmim gati përmi 25% rritje, për shkak që sajnë, ndërsa sot për delë në bazë që ty në mesajë, që kanë shkembu mesajë, edhe kanë bo marveshje prapa, se me thonë, jo publike, jo zyrtare, së su në konsideruat, edhe zyrtare, në kurriz të qytetarëve të Republikës Kosovës. Madje, edhe duke shfrytzuar një shtetë si Shqipëria, edhe një marveshje të bashkëpunimit kek kesh që ka funksionu prej kur prej qëtirimit e knena që ka funksionu në raportet e mirëbesimit. Zëti Musë, i vedishëm që i kena rrujme ma të lirëm në Evropa jo? Ma të lirë në Evropë? Po, po, në Evropë, bashkë në Evropë. Dhe ku është Evropa? Unë jam i vedishëm që... A i vedishëm? Po, veqëllë e nisan, a i vedishëm ti që Keci, Kesko, e blenë rrujmen... 1 milion euro në mujë? Jo, ba jo, ngom. Ngom, a e vidishëm sa e pagun, sa e blenë rrimin Kesko. Mas njëti në botë. Unë e kumë pa një njëftim, mas njëti në botë. Ju lutëm kurseni, e kam pas fushot, para një mujë ose du, ju lutëm kurseni energjin, se i përna kushton shumë shtrejt, 1 milion euro në mujtë përna kushton. A dim pse e pagun mas njëti në botë. Ka që një njëftim, se e kumë pa në Facebook. A dim pse e pagun. Ta shme qatë njëftim, unë e pëtëm, së se ti. Që ta spjegojene, se
për shkak se kur nuk i kam rënë rrymën e kimi më të lirë. Tarifat e energjisë elektrike që i prodhon Keku. E mo shfrytëzohen resurse ekosistemike. Po kalojmë, po kalojmë pastaj çfarë është kjo fizike? Po jo, nuk e din. Jo, jo, e din shumë mirë. Vish ti tu i mundu me stërmaluzën. Se ne arta rri çmimin atë sporta me kallëzuzë gjëra. Vjen mas nitë çmimin me lirën me zgjuar. Musa shpresoj se do të kesh hapësirë të flasësh. Avokat se e çupa. Është shumë e rëndësishme pra këto për çdo komunikime, Diona me Ol normalisht është ftu në prokurori për të dhënë dëshmi. Sipas një tim prokurorizmi erën ka qenë